Tani, siç edhe jeni e jemi në dijeni, LDK muaj më parë kishte propozuar krijimin e një qeverie të unitetit, të unitetit kombëtar, me pjesëmarrjen e të gjitha forcave politike në vend. Pra kishim propozuar një unitet për një periudhë kalimtare të tranzicionit që do t'i adresonim çështjet emergjente në vend. Ky propozim ishte ndërtuar me ndjenjën e përgjegjësisë së përbashkët dhe bashkërendimit shtetëror. Fatkeqësisht u prit aso kohe me tallje e me përbuzje nga kundërshtarët tanë politikë, pa i dhënë fare, minimalisht pra, peshën e një propozimi që megjithatë vinte me plot konsideratë e kujdes. Na u tha se ka kalu koha e UNMIK-ut. Na u tha se një propozim i tillë, merreni me mend, nuk mund të vijë nga partia e tretë. Na u tha po ashtu nga spekulantë politikë që përveç spekulimit s'dinë të bëjnë politikë, se LDK-ja s'mund të çlirohet nga partitë e tjera, ani pse ne si LDK në çdo etapë të zhvillimit politik nga shkurti deri më sot, i kemi pas të qarta pozicionet tona për çdo parti politike veç e veç. Shkuan aq larg, saqë detyruan disa minoritarë në hollin e Kuvendit mbajnë konferencë, të trajtojnë propozimin tonë e se këndejmi dhe LDK-në si parti merreni me mend shoviniste. E gjithë ideja jonë, aso kohe, kishte për qëllim unitetin kombëtar. Daljen nga kriza dhe adresimin e 15 pikave bazike me të cilat po përballemi sot si Kosovë, si Republikë. Pra, ishte një vizion i përbashkët për një tranzicion të përgjegjshëm nga kriza e përbashkët e Kosovës drejt një të ardhme të përbashkët. Fatkeqësisht, pra ky propozim u refuzu me shpejtësi. Në vend bashkëpunimit, siç e dini, u zgjodh vazhdimi i krizës me seanca të pakuptimta, me shkelje kushtetuese rend një pas një dhe me një mungesë plotë të përgjegjësisë shtetare institucionale. Sot, 6 muaj më vonë nga propozimi ynë, vendi ndodhet në një situatë edhe më të rënduar. Pa institucione, të ndarë edhe më shumë, po me kohë shumë pak për të adresuar çështjet tona. Dhe në gjendje të tillë, në fund këtij cikli që thënë të drejtën më tepër i përngjan një cirku politik, pra në fund bllokadës 8 mujore, Kosovës, qytetarëve tonë tani po i propozohet si zgjidhje një qeveri e pakicës për një periudhë kalimtare, pra tranzitore, për të trajtuar çështje shtetërore. Unitet tranzitor, tash po i thonë, dhe natyrisht është i imponum, pra jo me diskutim e dialog ndërpartijak, por me vendime të një partie politike. Jemi vonë. Partitë serioze do duhej të kishin menduar me kohë propozimin tonë. Përveç se jemi vonë, qeveritë pakicës nuk mund të ketë më në Kosovë. Nga viti 1989, nga 23 dhjetori i vitit 1989, në Kosovë vendos shumica. LDK e rikujton se në demokraci, pakica nuk mund të vendos për shumicën, për popullin. Në demokraci, pakicës i thojnë opozitë, jo qeveri. S'mund të jesh qeveri pakicë. Ose je opozitë, ose je qeveri shumicë. Në demokraci, pakica nuk e ndon buxhetin paren e shtetit. Nuk kalon ligje, nuk imponon politika dhe nuk mund ta bllokojë vullnetin qytetar të shprehur me votë lirë, madje as me zvarritje të pakuptimta si ky mandatimi i dytë. Çdo qeveri legjitime duhet të përfaqësojë shumicën qytetare. Kur kjo shumicë nuk ekziston, kur s'ka shumicë, vendi duhet t'i kthehet sovranit, pra qytetarit, dhe ky është thelbi i demokracisë. Demokracia është shumë e thjeshtë. Ajo çfarë sot na propozohet, më shumë se demokracisë i ngjan monarkisë. Në monarki mandati trashëgohet nga babai te i biri, nga Albini te Glauku. Në monarki mandati pra mund të trashëgohet. Në demokraci mandati sigurohet. Sigurohet e rinovohet përmes votës qytetare. të shprehur në Kuvendin e Kosovës, në Parlamentin e Republikës së Kosovës. Kjo është demokracia. Prandaj sot nuk ka asnjë peshë, asnjë ndikim e asnjë ndryshim zhvillimi i brendshëm në një parti politike. Sot nuk ka fare rëndësi për Kosovën se çfarë vendos Këshilli i Përgjithshëm i Lëvizjes Vetëvendosje, sot ka shumë rëndësi se çfarë vendos Parlamenti i lirë i Republikës së Lirë të Kosovës. Kohët e partive shtet kanë mbaruar dhe janë të harruara për shqiptarët. Për LDK-në, ky proces është veçse një lojë politike. Dhe kjo lojë politike ka vetëm për synim vonesën për disa ditë dhe thellimin e krizave të mëdha shtetërore dhe natyrisht, siç dinë ata, nisjen e një fushate të papërgjegjshme politike të akuzimit e luajtjes së viktimës. Për këtë çështje LDK-ja s'çan kokën fare. Koha e ajamive politike ka marrë fund, nuk fitohen më beteja në Kosovë me politika të tilla primitive e kalkulime. Politikave të tilla duhet dhe do t'i dalim ballë, populizmit duhet t'i dilet në ballë dhe t'i thuhet siç është, çmenduri e kohës pa ndonjë efekt të vëmendshëm nacional. LDK e konsideron se çdo ditë e humbur në lojra të tilla politike, çdo zvarritje e qëllimshme për një orë, jo për një ditë, jo për 15 ditë, pra çdo zvarritje e tillë e qëllimshme e institucioneve përbën vetë zgjatje të krizës, dëm për buxhetin e Republikës dhe rrezik për stabilitetin institucional e demokratik të vendit. Nuk mundesh në njërën anë të kërkosh ndihmë për popullin, e në anën tjetër me qëllim të thellosh krizën që sjell fatin jo të mirë për këtë popull. Ose je me popull, ose je me krizën. Çdo vonesë në drejtim të krizës është në dëm të popullit. Prandaj në këto rrethana Glauk Konjufca me mandatar të trashëguar në rrethanat e tanishme politike, duke kuptuar saktë e qartë vullnetin qytetar, të votuesve të shkurtit, popullit të Kosovës, qytetarëve të tij, sovranëve të kësaj republike, duhet të jetë i sinqertë me veten. Më shumë dhe shumë më shumë se sa kryetari i tij. Dhe të konstatoj sa më parë aq më mirë se nuk ka shumicë për kryeministër. Çdo përpjekje për të zvarritur këtë proces, për kalkulime të vogla elektorale, për data elektorale që në fund ditës bëjnë dhe diferencë, janë përpjekje të një pushteti që disi nuk lëshon dot karrikën e vet. Çfarë është kjo mani kaq e madhe për pushtet, sa që zbulojnë e krijojnë forma për të qëndruar me çdo kusht në atë karrikë. Kjo sjellje, për ju thënë drejtën, është pak edhe marre politike. E një gjenerate të re që duhet të tregojë minimalisht dinjitet dhe respekt ndaj qytetarëve të Kosovës. Po mbi gjitha të jenë të vërtetë. Nuk është fundi i botës, po të thuhet se s'kemi shumicë. Zvarritja e ditëve, e këtyre 15 ditëve, kur e din se s'ke shumicë, është thellim i vetëdijshëm i krizave. Dhe kështu parapërcaktim edhe i fatit tyre. Më pas bëhet vonë t'i trajtojmë ato. Sa më herët që Konjufca e Vetëvendosja e sekti i tyre e ndërpret konsumimin e ditëve, aq më shpejt zgjidhet kriza. Aq më shpejt vjen qeveria e re, aq më shpejt vjen buxheti i ri, aq më shpejt vjen legitimiteti qytetar në krye të shtetit të Republikës së Kosovës. Sot, për fund, pas gjithë refuzimeve për unitet dhe adresim të përbashkët shtetëror, pas 8 muajve bllokada të humbura, pas shkeljeve shumë të rënda kushtetuese, pas rrënimit shtetëror e demokratik, LDK bën thirrje që të sillemi vetëm një herë të përgjegjshëm për Republikën tonë. Sot zgjidhja e vetme e mbetur janë fatkeqësisht zgjedhjet e reja. Çdo vonesë në këtë drejtim është thjesht taktikë politike, sa e trishtë, aq edhe pa konsideratë për Republikën e Kosovës, popullin tonë dhe të ardhmen e mirë që e pret këtë popull tonë.